Në seminarin e kuadrë të projektit plani i zonimit të rezervës natyrore të menaxhimit për liçenin e Shkodrës në bregun e liçenit në Culaj të Malësisë së Madhe, drejtori administrativ rajonal i zonave të mbrojtura Agim Dardha ka qenë mjaft i ashpër në parandalimin e paligjshëm të gjuetisë së peshkut në liçenin e Shkodrës me gjenerator. Administrata e zonave të mbrojtura në Shkodrë bashkëpunon me inspektoratin e peshkimit për ndalimin e çdo lloji gjuetie të kundërligjshme në liçenin e Shkodrës. Gjatë muajit kaluar që kishim edhe pushimin biologjik në liçenin e Shkodrës, nga ana e bashkëpunimit si me inspektoratin, policinë kufitare dhe policinë e shtetit, kemi konstatuar nën raste të gjuetisë kundërligjshme në liçenin e Shkodrës. Fatkesisht në këtë moment që po flasim jemi në një situatë ngarshi ku organizata e menaxhimit të peshkimit ende nuk e ka marrë vendimin për menaxhimin e liçenit të Shkodrës. Por ne gjithsesi vazhdojmë punën për ndalimin e gjuetisë kundërligjshme në liçenin e Shkodrës bashkëpunimi inspektoratin e peshkimit. Duke theksuar se sipërfaqja e liçenit të Shkodrës që menaxhohet nga administrata jonë është shumë e madhe dhe mjetet dhe numri punësve janë të pak në numër, ne mendojmë që pas vendimit të dalë nga qeveria për menaxhimin me organizatën e menaxhimit të peshkimit, gjendja do të normalizohet në liçenin e Shkodrës. Ne si administratë jemi në mbështetje të inspektorit të peshkimit, sepse detyrë parësore për ndalimin e peshkimit paligjshëm është inspektoriati i peshkimit, që varet nga Ministria e Bujqësisë. Ne si administratë jemi të gatshëm të bashkëpunojmë me qëllim ndalimin e çdo kundërligje në liçenin e Shkodrës. Kryefjala e këtij takimi ka qenë parandalimi i gjuetisë së paligjshme të peshkut në liçenin e Shkodrës me rrymë elektrike dhe lëndë kimike, të cilat dëmtojnë në mas shfarosjen e gjallësave në liçenin e Shkodrës.